Dashnor Balliu, Dash Balliu po shëtit botën me motor. Është nis në 2023-shin, do kthehet në Shqipëri 2027-ën, 4 vjet që po i vjen botës rrotull. Dash, ku je tashi? Unë jam në Kenya, në shtetin e 81 të udhëtimit me dy rrota nëpër botë. Me motor po e bredh gjithë botën. Me motor, me dy rrota nëpër botë, e ka emrin udhëtimi. Kur je nisur tamam? Me datë 6 gusht 2023. 6 gusht 2023. Kur do kthehesh? Nga fundi, me kismet Zotit, nga fundi 2027-ës. 4 vjet nëpër botë, sa shtete do bësh? Me kismet sa shtete të ketë bota. Sa shtete të ketë bota, edhe ato që quhen dhe ato që s'quhen, të gjitha bashkë. Edhe ato që quhen, edhe ato që s'quhen, çdo provincë, çdo vend, çdo fshat, çdo qytet i Po shëtis. vizat si i merr, më Dash? I marr shumicët e vizat i kam marrë në dogan, disa viza i kam marrë online, disa viza kam shku në ambasad, Po je në çdo vetëm fare? ambasad në presim. E? Je vetëm fare? Nuk jam vetëm, kam motorin dhe dy arusha me vete. Që dy arusha, nga i ke marrë arushat, nga Librazhdi? Ja, i kam pas, i kam marrë në Itali, Gjermani, një i kam marrë në Gjermani, një në Itali. Dy arusha me vete, motorin me dy rrota dhe po i bie botës rrotull. Sa kilometra ke bërë deri tani? Deri tani po afrohem 140.000 kilometra. E sa do bësh deri në fund? Llogaritet deri ke gati ke 300.000 kilometra. 300.000 kilometra, pra i afër gjysmës. A ma përshkruan dot me më pak se 30 sekonda gjithë itinerarin? Unë e kam filluar me kontinente, e fillova kontinentin e Europës me 50 shtete mbarova. Tani ndodhem në fazën e dytë me Afrikën, edhe 11 shtete e mbyll në Afrikën e Jugut, pastaj nisem me traget 25 ditë dal në Argentinë, do filloj nga Argentina deri në Alaskë, komplet Amerikën Latine. Ua, gjithë Pan American Highway, do e bëke nga Argentina Pan American, po. deri në Alaskë. Po pastaj? Deri në Alaskë. Pastaj Pastaj do kthehem Kanada, do bëj aplikim për vizën me avion të shkoj në Australi, me gjithë motor. Po, edhe? Edhe do bëj Australinë, rreth e qark Australisë, siç është ajo rrugë e gjatë, është 15.000 kilometra, buzë detit. Pastaj nga Australia do futem në, do kthehem Malajzi dhe viti i fundit është Azia. Dash, nga je? Nga Librazhdi. Ku do takohemi bashkë ne nëpër botë ta bëjmë një xhiro me motor, të marrësh dhe munja 50 kilometra? Unë s'të marr, po të jesh me motor tjetër, se s'ka vend, nuk të leja rushi venin. Po s'di me i dhonë motorit. Okej, do lirojmë, kur t'jem në, që them, kur t'jem në Alaska. Hajde atëherë në Alaska do të takoj. Shumë faleminderit, rrugë të mbar edhe flamuri shqiptar mos e ndaj me vete. Faleminderit, faleminderit, e kam të me vete. Respekt. Rosh.